Një sasi Tritoli shpërthe orët e para të mëngjesit të kësaj të njëjtë në Tiranë. Lënda plasës e ju vendos një autobuzit të një agjencie funeralesh në rrugën Kongresi Manastirit, fare pran pediatrisë që sotës. Fatmirësisht nga shpërthimi nuk pati asnjë person të lënduar, por vetëm dëme materiale, ndërkohë që u thyen dhe dritaret e një banese ku ishte i parkuar mjeti. Sipas policisë, autobuzi përdorej për transportin e njerëzve në ceremonitë funerale dhe është në pronësitë e Edmond Rexhepit. Nga këqyria e kamerave të sigurisë rezulton se një iri me kapele sportive ka vënë Tritolin pranë gomës së automjetit, ndërsa lënda është aktivizuar me fitil përcjellës. Deri më tani policia nuk ka mundur që të identifikojë asnjë person si të përfshirë në këtë ngjarje, ndërsa dyshohet se shkaki vendosjes së Tritolit është konkurrenca.